Përshëndetje nxënës, sot në lëndën e gjuhës shqipe do të marrim temën mësimore gjuha e medias. Mass media janë mjete të komunikimit masiv drejtuar turmave, ndryshe aparat që organizojnë proceset e prodhimit dhe të shpërndarjes së njoftimit, informacionit dhe atë të imagjinatës. Janë mjete të komunikimit në përmasa të mëdha, nga njëherë cituar edhe me termin anglisht mass media ose thjesht media. Janë mjetet në përmjet të cilve bëhet e mundur shpërndarja dijes drejt marrësish pa dallim. Shpreha rrjedh nga bashkimi i termit anglez mas me fjalën latine medium, shumës media. Qoftë medium, si dhe media, asimilohen më së miri edhe në gjuhën shqipe. Medium u zgjodh për shkak se gjuha angleze nuk zotron një term me kuptim të dyfish të fjalës mjet, si vehikel, diçka, në këtë rast, në përmjet autorit të mesajit dhe marrësit. Sot ka një bashkëveprim më të madh nëpërmjet mjeteve të ndryshme të komunikimit, prandaj flitet për një komunikim multimedial, që realizohet me anë të tekstit, muzikës, figurës e të tjerë. Momentet kyç të zhvillimeve mediatike. Shpika e shkrimit, që është revolucioni i parë në botën e komunikimit. Në vitet 3000 para lindjes së Krishtit, shkrimi kuneiform në formë kunjash. Shpika e makinës së shtyp shkrimit me karaktere lëvizëse. Në shekullin e 15 nga Gutenbergu. Shpika e telekomunikacionit, e telegrafit, telefonit, radios, televizorit e të tjerë. Mënyra jonë e komunikimit është ndryshuar nga revolucionin e informatik. Kompjuterët sot ndodhen kudo, në përzyra, në përshkolla, në përshtëpi. Ata përveç se kanë përshpejtuar format e mëparshme të komunikimit, kanë gjeneruar edhe format të reja, ku më i përdoruri është interneti. Mjetet e komunikimit masiv janë shtypi, kinemaja, reklama, radioja, interneti, televizioni e të tjerë. Në qoftë se me fjalën media përcaktojmë mjetet nëpërmjet të cilave ndodhin proceset e ndërmjetësimeve simbolike në një komunitet të caktuar shfrytëzuesish të medieve, atëherë mund të pohojmë në kohërat e lashtësisë, mjeti apo vegla në pronësitë e njerëzit i aftë për të shprehur nëpërmjet gjesteve dhe tingujve ka qenë trupi i tij. Kurse guri me të cilën njeriu i lashtë vizaton të mbi mure, ka qenë medium i pari jashtëm, sepse i brendshëm është trupi i. Në vijim, zakonet e trashëguara gojarisht nga babai tek i biri, krijuan fill një mekanizëm evolutiv që përcaktoi si media kryesore tri mjetet të njoftimit: teksti i shkruar, shëmbulltyrat, tingujt. Historiku. Në rrjetën e shekullit të 20, zhvillimi dhe përhapja e gjerë mas medieve ndodhi fal progresit shkencor dhe teknologjik. Në fakt, mediet jo vetëm që janë mjete për qarkullimin e njoftimit, po janë edhe objekte teknologjike, me të cilët shfrytëzuesi mund të ndërveprojë. Për disa media, siç është televizioni, ndërveprimi nuk është i mundur. Në këtë lloj komunikimi shfrytëzuesi gjendet pasiv, sepse nuk ka mundësinë të ndërveprojë me komunikuesin, nga që njoftimi është një drejtimësh. Mass mediet historikisht kanë qenë dhe janë prej censurës dhe shfrytëzimit për propagandë dhe manipulim të opinionit të masave nga regjime dhe diktatura. Shkëmbimi i lirë dhe pas një pengesë informacionit është një nga të drejtat themelore, e drejta për të qenë informuar dhe e drejta për të informuar. Mediet dhe demokracia. Nga debatet e shumta, kohët e fundit është përhapur ideja që në një shoqëri demokratike duhet të jenë të pranishme mjetet të pavarura të informimit, me qëllim që të informojnë qytetarët mbi të dhëna, të cilat u përkasin qeverive apo ndërmarrjeve dhe institucioneve. Kjo bëhet sepse qytetarët, edhe pse kanë të drejtën e votës, pa këtë informim nuk do të ishin të aftë të bënin zgjedhjen e duhur ku të pasqyronin interesat dhe opinionet e tyre të vërteta. Sipas këtij këndvështrimi, që bazohet te një nga parimet themelore të demokracive liberale, që është ndarja e pushteteve, ekzekutivit, legjislativit apo gjyqësorit, roli i medieve dhe i burimeve të informimit për qytetarët do të konsiderohet si pushteti i katërt, duke e bërë të pavarur nga pushtetet e tjera. Kjo nuk është e pamundur, përderisa në një sistem demokratik mediet përbëjnë një nga pushtetet më ndikuese në politikë dhe në ekonomi. Interneti dhe mjetet e komunikimit masiv. Problematikat e masmedjeve. Në rrjedhën e viteve janë ndërmarrë një mori studimesh për sa u përket zbulimit të efekteve që shkaktojnë mediet. Ende sot ekspertët ndahen sipas një përkufizimi të Umberto Ecos midis apokaliptikëve, për të cilët mediet kanë një aftësi thelbësore që është shkatruese në krahasim me socializimin e zakonshëm, dhe të integruarve
që konsiderojnë përfundimet pozitive dhe të kontrollueshme të socializimit nëpërmjet medieve. Duhet, megjithatë, të kujtojmë që mediet, për nga struktura e tyre, modifikojnë thellësisht perceptimin e realitetit dhe të kulturës. Së fundi, me që një aspekt shumë i rëndësishëm i komunikimit masiv është prodhimi në seri mesazheve si mall që shitet, i jepet një rëndësi e madhe studimit të strategjive nga të cilat prodhohen edhe shpërndahen këto mallra, veçanërisht kur qëllimi i këtyre mesazheve të kodifikuara që mbartin qëllime më të fshehta nga të cilat është e vështirë të shpëtosh, është të ndikojnë idet dhe sjelljet e marrësve që t'i bindin për qëllimet e tyre. Mund të marrin si shembull atë që ndodh në komunikimin politik dhe të publicitetit. Faleminderit për vëmendjen, studim të mbarë.